Në Tiranë po zhvillohet konferenca ndërkombëtare shkencore me temë të mohuar nga regjimi, burgjet, sistemi i ndërmjetësimit të dëbimeve dhe puna e detyruar në Shqipëri në gjysmën e parë të shekullit të kaluar, një problem nga i cili vazhdon të vuajë ende shoqëria shqiptare, megjithëse kanë kaluar afro 3 dekada nga rrëzimi i regjimit komunist. Mungesa e një procesit mrefill shkencor për studimin e periudhës së regjimit komunist ka bërë që empatia dhe mirëkuptimi të mungojë sot, e kësaj dite, për atë që ka ndodhur. Nga njëra anë është zemërimi, trishtimi, ankthi, humbja, të ndjerët i përjashtuar që akoma e gjejmë te grupet e prekura, kurse nga ana tjetër është mohimi i krimeve, mungesa e ndjeshmërisë për vuajtjet dhe viktimat, si dhe pse jo, nostalgjia për arritjet e diktaturës. Sipas një ankete të kohëve të fundit, një në tre shqiptar të pyetur pohoi se i përkiste një familje që ka përjetuar burg, internim apo shpronësim nga regjimi komunist. Kjo shoqëri ka shumë nevojë që të mësojë të vërtetën e faktuar, me qëllim që të bëhet në radhë parë shumë e ndjeshme për atë që ndodhi dhe pastaj kjo ndjeshmëri do t'i shërbejë asaj për të bërë më mirë vetë dhe për të na garantuar në të ardhmen që demokracia shqiptare, e cila sot sigurisht është në një moment rritje, por që provon duke që është në krizë të zhvillimit saj në gjitha, po thjesht në gjitha dimensionet e saj, të kapërcejë këto mangësi apo defekte. Studiosit besojnë se zbulimi i krimeve të komunizmit ka mbi të gjitha një përmas njerëzore që lidhet me vlerësimin dhe mosharrimin e vuajtjeve. Nga ana tjetër janë edhe shkaktarët e këtyre vuajtjeve, tha studiosi Çelo Hoxha, nëndritori i Institutit për Studimin e Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Kuvendi i Shqipërisë duhet të hap në drejtimin e rregullimit ligjor të dënimit të krimeve të komunizmit. Pra duhet hapi rrugën ligjërisht për të arritur tek kjo pikë. Se ashtu siç ekzistojnë viktimat e komunizmit, ekzistojnë dhe autorët e krimeve të komunizmit. Pra nuk mund të ketë në historinë e një qytetërimi krime pa autor, po vetëm viktima. Diktatura komuniste ishte një krim penal bazuar në dokumentet e tyre. Në qoftë se ne do të flasim për vuajtjen e viktimave, atëherë ne thjesht jemi duke i përkëdhelur këta njerëz të heshtin më shumë. Pra po bëjmë një qef thjesht të heshtin. Jo, duhet harrim, duhet veprojmë si shoqëri e dinjitetshme. Shoqëria shqiptare vazhdon të vuajë depresionin e asaj periudhe të komunizmit në të gjitha përmasat, duke nisur nga indoktrinimi dhe deri tek diskriminimi. Madje ka edhe shumë të vërteta të thjeshta si kampet e internimit, thot zoti Kola. Në kampet e punës, në vendin ku un kam patur 18 vite gjatësime, ka patur një proces rutin të jetës në ato kampe. Dy herë, një herë në darkë, nga mbrëmja dhe natyrisht pa u gdhirë nga mëngjezi, IMM, se baba im ka qenë burg politik, IMM, bashkë me qeshëllarët e mi, shkonin dhe raportonin që ishin të pranishëm. Pra nuk kanë qenë thjesht kampe pune, kanë qenë kampet mirëfillta segregimi dhe kampet mirëfillta izolimi. Studimi i krimeve të komunizmit ende ka sfida të mëdha po studiosit, sepse protagonistët ende jetojnë, faktet janë fshehur dhe dokumentacione masive që ndrojnë të mbyllura dhe janë ende të pashfrytzuara, madje edhe të pashfrytzueshme. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.